Po, do thotë fatmirësisht vitet e fundit, 10 vitet e fundit ne kemi rritje të numrit të turistëve. 6 vitet e fundit. Po flisni rritje të numrit, flitet për turistë të vendit apo turistë nga jashtë? Edhe turistë vendit, edhe turistë nga jashtë. Deri tani numri i turistëve nga jashtë është në rritje më të madhe, do të them. Mirë po edhe numri i turistëve vendas fatmirësisht kemi rritje shumë solide. Që do thotë që në bazë të entit statistikor, deri në muajin prill kemi rritje prej 21% të numrit të turistëve në përgjithësi, prej të cileve do thotë dhe 12% është numri rritja e numrit turistëve vendas, ndërsa turistëve të huaj 25%, krahasuar normalisht me të njëjtën periudhë të vitit e kaluar. Mirë po, 6 vitet e fundit, ne kemi rritje 100% të numrit të turistëve.